atmosfera që është sonte, që është nata e pare Art Festit. Çka i pret dashamirët e Art Festit në ditën e vjetër? Si çdo vjet në Rauves i pret të gjithë misafirët shumë befasi. Pret rushi, vena, shoqënia e mirë dhe aktivitetet atraktive. Sot është nata e pare koncertit, por edhe aktivitetet kanë qenë shumë dinamike sot, ka qenë dita e pare festivalit dhe kanë ecë shumë mirë. Performansa që është aktualisht, po vrejt që është gëgja e dashur për publikum, por cila ka me qenë kryefjala e këti edicionit të këti viti? Na kur i përzgjedhim artistët, gjithë janë të rëndësishëm për publikun dhe ka miksim publikut, por kryefjala e Art Fest 2023 është janë legendat botëror Dire Straits Legacy, të cilët performojnë nesër në Rauves në Art Fest. Krahasuar me vitin e kaluar, po duket që sa po vine po shtohen, ka edhe më shumë publik në natën e parë. Çka ka ndodhur këtë vit dhe a keni vrejtur, a keni vetëtuar edhe ju që ka më shumë njerë që kanë orë? Po tani me festivali Art Fest është festivali numër 1 në Kosovë dhe ne kam, është festival jo komercial, unik dhe shumë original. Për ndryshe edhe esenca që festivali nuk ka hyrje, të gjitha performancët janë pa hyrje dhe publiku jonë i dashur i beson festivalit Art Fest. Përveç që e bën Rauvesën një kryeqendër për disa ditë, mbledh edhe fytyra publike. Sa keni pas mbështetje prej tyre këtë herë? Qoftë prej anës politike, qoftë prej ministrisë për kasën e Ministrisë Kulturës. Festivali Art Fest organizohet në patronatin e kryetarit komunës Ismail Latifi dhe e kanë rritë për krahjen Ministria Kulturës. Për ndryshe kemi partner të festivali Stone Castle, sponsori general Banka për Biznes dhe Bodrumi Vjetër është sponsori art. Por festivali jonë është festival jo komercial dhe funksionon me aqë sa mjetit që kemi. Është një festival i cili e ka gjetur një formulë originale dhe ajo po rezulton e suksesshme. Ndërkohë, përveç performancave që janë kryesisht në orët natës, ka edhe gjatë ditës aktivitete. Çka mund të gjenë ata që vinë gjatë ditës këtu në Rauves? Po, në qëse njerëzit vinë nesër në Rauves, është një aktivitet shumë atraktiv, Hard Kids, ku mund të nëmipru fëmijët dhe ata të pikturojnë trashëgimin kulturore të Rauvesit, motive vreshtare. Në bazë sa është garën shtrydhjen e rushit, që është që e kemi ruajt me fanatizëm një aktivitet i cili ka shumë vizitor nga jashtë. Harturi me traktor mujnë me vizitu të rashikimin kulturore të Rauvesit dhe zonat rurale, rrugët fushore dhe vreshtet e Rauvesit. Nesër në aktivitetit ditore gjithashtu është edhe pjeke e rakis, kazani rakis në formë tradicionale, mujnë me pa njerëz live si pjeke të rakia dhe në mbrëmje performancët. Në ndërkohë kemi pa në rjetës sociale që kemi pas edhe në një farë forme një thirje për t'ju bërë konak mësafirëve të Art Festit. Sa jënë përgjigj që të tarte Rauvesit për këtë? Ne këtë iniciativë kemi fillu për këtë ngritje të vetëdijes që disa vite, po si vjetë ka pas një përgjigje, ku janë përgjigje qytetarë të Rauvesit, po është një problem që shumica i falin gratis banimet turistëve. Prej cila vendeve kemi turist këtë herë? Deri tash që kemi na informatet të konfirmuara, kemi nga Meksika, nga Spanja, nga Turqia, nga Greqia, Bulgaria, Gjermania, Zvicra dhe diaspora jonë. Faleminderit shumë Urgon. Faleminderit Urgon edhe juve. Faleminderit shumë. Po ju lëm pak sa dhe me tingujt e muzikës dhe me atmosferën që bësh kryuar mrava dhe resa më pas do t'ju sjellim edhe disa nga mendimet e qytetarëve atyre që kanë ardhur për të dëgjuar performancat këtu në Art Fest. Bën një festival si ky edhe tash që ka bën shumë mirë. Apo ju pëlqen që vinë në Po, sidomos që vinë këta tuaj të shtetëve tuaja. Po, që me thanë, e përfaqëson në Rauvesën edhe e shohë që farë qyteti është. Mungojnë shumë seme, po, për qyteti vogër, qendra trektore, seme, nuk ka asë një. Këtë senet janë matë mirë në Rauvesën. Po këtë, nuk muj me të vequa, ma këtë janë këtë mirë. Shumë mirë. Po muzika mirë, atmosfera.